U pasha Zotin. Kur qilla gruja që është të pëndure, tu ta kësha morë dhe një. Ha! Hajde po na morë të këtë. Hop, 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 hop. More burë, po mu merë kanë met, pasha Zotin, s'di që është drypi tash. A thua, more, ku është ai Reza? A djali jam, tash me zhdryp s'muj. Ai sigurisht me ta glazylen e vetë gjithë ditën masoj nganë. La hile ku me të bo, bebe. A se lej bobe e njëri pa që gja pa të vyna jaj vetëm ty bem pa më në këqyre pa të këqyre aj goti të deka qyqja. A be gu se na kish pru që të naj knatuja diçka na kish një mua. Po ti pun këtu s'ki bre. Të të kafe i ke qitë që një muj krejt. Ane ma ke prish terezin, thua ti, sa s'po mund, është të njerët me kamion, apo vinë me morë kafe të na. Va, kap, kap, kap puna, kap puna, fshi, kap. Ka da, ka da. Puna, fshi, Po, a- të ma prishë lukë të ma Am, am pagun te a shefi? Veç gojën ja këshyrë. Bre jora bilale me na këshomi mos i nxofte edhe ata. S'di që... O, Rezo! O, Rezo! Ja, qështu me nga mas gruje, po saj. O, Zot, o, Zot, që qërë që kalon Zoti mu më shpak me pushu. O, Rezo! O, Rezo! Po më duket peniza unë e bobës, bre. Po hej, E, por e është si gjini, Kush është gjini? se ishtë tashtini. Po çfarë zëri po të po me hyp kanal? Çfarë zëri? Ty, Allahi, Allahi Ka dole, ka dole, ka dal, ka dal. Oh, ha, ha. Jam tut për ty shumë. A qa ko me lyp qyqja, vë, hi me lyp atje na, që? Ma i kjo, ma bese plak gjena, ha bu e bob ka lyp? Po vallahi, po, se po mi mshef kjo zëra jote. Ej, o Zen. A po vjen në shpitone sot hojna buk. Knaqëm. U pasha Zotin, ma na hojnë 5 vete, hojna në ngjyna bukën. Ta, na then. A ko të bës? Allah i lej gruja me çka i të thonë. Po sytë janë më për me po, në ka të si vëzët me këshyrë. Së një msheli sytë. O pasha, e shet, e ta ka hungër drill që zemrën, hiq mos ta një ty. Pesë të kallë të zëj. Pasha Zotin e Allah mërë e kije. O e bob, Se? o ko në una qështu? Kuku, Dhe dri... s'të kam rë boba? Qyre Zen, që është pallati? 16 kat. Qyre. E që nuk është e si du me krejt. Ullët, kninaj. 16 kat. Pa, e qashtu më tha. Unë e kam banisën qashtu më tha. Po ti je budall, po ti je 16 kat unë nis, po s'kra mujt me qu deri në fund se s'ka pos material. Ah, po të ftoft ko ka mërë bort. Ho, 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 ho. O, Rez, o, Rez, bre. E pasha Zotin do me metë që tu. Haj, fot që e kanë me bre. O, baci Homza mujte. Kush o baci Homzë, bre? Vallët, kë ka ky baci Holmes? Ky është baci Rez, baba jam. Ah. Po ky Allah, në ushtrina kum bashk Jugosllavik sen, kofe punojna bashk. Drejt që thonë, po qa u bo më që ushtu më dojnë këtë? E ty të Ata dojnë, dojnë. Edhe ty drejt. Bre, mu baba, dojnë. Drejt që je. Në shkollë, cëllën shkollë, tash e ke kry se sa s'mërra vesh a the. O, kryesorën e shkollën e kam kryme. Në shkollë e kam kryme. Jaft, jaft është. Pshtet o mbak, pshtet. Që, po. Ha ke, a dena mlesht e Allah ile. Më në qysh në ke dy ky. E dena, O, e se vendes çka i thujnë. kifle. Bravo. Pa, do i për ditë. Pasha Zotin e ti ka. Fort është, a ka pyetje tjera? Qëre, gëm pak djolja. O Bob, a je gjallë ku ku të ku dek boba? Na të thirrë edhe unë nashta mnin. O bab gjysh, a je gjallë? Ka dalë Ka një dalë bre se boba të ku dek. O Bob, Bob. Që, u knaq. Ja ku pa deki të rëpën. Merja, bab, se ty të vjen. Merja. O Bob!